shikues që flas nga studio emisioni Opinion që çdo tënd marr mërkur në orën 22 dhe tejnë në orën 21. Emisioni sotëm është një vijim sërish i një pjesë të emisionit që ne zhvilluam dje, çfarë po ndodh me grupin arrestuar, një pjesë të grupit arrestuar dhe një pjesë në kërkim të dy ditëve më parë, cilat janë detajet dhe reja, cila është skema e mënyrës se si funksionon dhe ky grup. Do të jetë pjesa e parë e emisionit në të cilën unë do kem dy të ftuar, ndërkohë në pjesën e dytë të pjesës parë dhe në pjesën e dytë të emisionit do të jemi në një tjetër ngjarje, do të fokusohemi tek zhvillimet në parlament, tek përplasja mes opozitës dhe majorancës dhe reagimet e ambasadave tuaj. Ndërkohë që në pjesën e tretë, meqenëse sot është dita e alfabetit shqip, dita e Kongresit Manastirit, 115 vjetori i Kongresit Manastirit, ne do të kemi një material i cili tregon se çfarë raporti kanë me leximin sot të rinj. Një pjesë, një studim i The Guardian tregonte që të rinj gjithmonë më shumë do vinë, kanë ardhur më pak duke lexuar dhe me kalimin e moshës kjo dëshirë po zbehet. Por çfarë lexojnë të rinjt në Shqipëri, sa lexojnë ata dhe kush janë titujt e tyre të preferuar. Do kemi material përgatitur nga gjestarja Denada Kola në pjesën e tretë të emisionit. Ndërkohë, për pjesën e parë kam ftuar studio Artan Hoxhën, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, dhe Spartak Kokën, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Në ndërtuar pra kronika e cila tregonte për arrestimin, ky është njoftimi i policisë, është e njëjta kronikë, lutem jep pak materialin numër 2. Dyshi. Prokuroria e posaçme zbardhi detaje për operacionin e të hënës në të cilin u vu në pranga 4 persona dhe u shpallën në kërkim 6 të tjerë, mes tyre edhe Ervin Mata, një personazh i njohur për drejtësinë. Mes arresuarve janë shefi i krimeve në komisariatin numër 6, Dedan Gjoni, dhe ish nëndretori i policisë të Tiranës, Erzem Breçani. Ndërsa oficerja në drejtorinë e kufirit dhe emigracionit, Jonida Babameto, u vendos në masën detyrim paraqitje. U arrestua gjithashtu edhe shtetasi Bujar Ajeti. Ndërsa në kërkim për veçër vin matës janë Ismail Zeneli, Artan Sulejmani, Albert Prenga, Bajram Grabova dhe Eraldi Breçani, djali ish nëndretorit të policisë. Të arrestuarit dhe të shpallurit në kërkim dyshohen nga SPAK se janë përfshirë në trafik ndërkombëtar të kokainës, kanë kryer pastrim parash, kanë krijuar kushte për vrasje dhe kanë përkrahur autor krimesh. Ish zëvendës drejtori i policisë së Tiranës Erzem Breçani dhe djali i tij akuzohen për pastrim parash dhe përkrahje të autorit të krimit. Shefi i seksionit të hetimit të krimit në komisariatin numër 6, Dedan Gjoni, akuzohet se ka siguruar kushtet për vrasjen në të cilën janë përfshirë anëtarët e grupit kriminal. Ndërsa efektivja Jonida Babameto dyshohet nga SPAK se ka dhënë informacione për objektivat e atentatit. Pra, para shumë ky ishte lajmi, ka dalë lista e personave të arrestuar dhe atyre në kërkim, por cilat janë, po e quaj detajet e reja që vinë nga kjo, ku vepronte ky grup, a ishte realisht një grup, a janë përfshirë në mënyrë indirekte apo drejt për drejt përfshirë disa nga emrat e njohur. Ne kemi ndërtuar në fakt një tabel, më nxirr pak tabelën numër 1, mbas shpinës time, lutem, që do të ma shpjegojmë ndërkohë, para se shkojmë të shpjegimi i tabelës. Hoxha, janë të gjithë të dalë nga Enkro, nga Sky ECC, apo jo, nga aplikacioni Sky ECC? Fillesa e këtij hetimi është pikërisht nga Sky ECC, pra lidhja e personazheve, po kemi një hetim në fakt që ka nisur jashtë territorit të Shqipërisë. Po. Po është në Holland, në Gjermani, në mos gaboj, ka hetim dhe Brazili për këtë çështje. Brazili dhe Kolumbia. Por kryesisht Brazili, sepse është kap një ngarkesë. Pra gjithë ideja është që çështjet kanë nisur nga kapet e ngarkesave. Po. Pastaj ekspozimi i grupit vjen prej Sky. Por besoj që gjatë emisionit do t'i ndajmë, sepse ka ndodhur një, si them, në mënyrë se si është paraqitur nga SPAK-u, të lutë kuptosh se këtë bësh me një organizatë e cila ka një sistem piramid të organizuar. Në fakt, nuk është saktësisht ashtu. Nuk është para shumë kjo kuali? Shiko që ka ndodhë. Kemi pjesën e trafikut kokainës. Aty bëhet fjalë për tre ngarkesat kokainës që shkojnë diku tek 800 kg. Kjo është ekskluzivitet i lëvizjeve që ka bërë Ervin Mata. Sa kilogram? 800 janë kapur. Në tre ngarkesë. Por nuk dihet sa mund të ketë kaluar. Pra, 800 janë kapur dhe në këto 800 janë ngarkesa që vijnë nga Brazili dhe nga Kolumbia, në Holland dhe në Gjermani. Një territor shqiptar. Një rast, ky është trafik i bërë jashtë territorit të Shqipërisë. Pra, është trafik nga Amerika Latine drejt një rast që ka tërhequr vëmendjen e autoriteteve dhe i ka bërë ato që synojnë, është rasti i kapjes së ngarkesë për 250 kg kokainë me linjë ajrore. Në aeroportin e Frankfurtit.
Pra nga Amerika Latine me linja ajrore. Zakonisht me linja ajrore vin ngarkesa të vogla, po 250 kg është ngarkesa e madhe. Kjo është pjesa e parë. Pjesa e dytë është pjesa e Shqipërisë. Pjesa e Shqipërisë ka një Pra ky është një gjithë aktivitet jashtë territorit, nga Amerika Latine në kokaina është jashtë territorit. Po. Pjesa e Shqipërisë ka të bëjë me shtetasin, kryesisht me shtetasin Bujar Gërmizi, i cili është interlokutori i disa ngjarjeve, kryesisht porositje të vrasjeve me me pagesë. Po. Dhe në çështje deri tani dalin të gjithë, kom dalin kush do të goditej. Pra dy vëllezrit që Nela që jetonin në Britaninë e Madhe. Një biznesmen në Lezhë, po ashtu që ishte që pra këto ishin persona për cilin ishte porositur krimi. Po. Por në fakt nuk dalin kush do ta bënin atë. Pra kush ishte ekzekutorët? Kush do ta bënte këtë gjë? Është vetëm porosia e krimit, po. Nëpërmjet saj, sepse nëpërmjet saj çështje ka ndalë disa vrasje, është një vrasje tropoj e Guxim Gjuriçit, e 5 janari 2020, që del sepse është e njëjta linjë që është përdorur, dhe kryesisht ish pjesëtari forcave speciale Bujar Gërmizi, ka shërbyer si njeriu që ka bërë lidhjen midis personave që kanë dhënë porosinë dhe ekzekutorëve. Nuk është nxjerrë tani kush janë ekzekutorët, por telefoni Sky, i cili komunikon me Bujar Gërmizin, ka nickname-in, apo sepse telefoni Sky ka pas një kod, ti mbajmë ti. Nuk ka qenë emër. Ti ka pas sjellë. Si funksionon te Sky, po më mend ti e sjell telefonin apo. Pra, ka pas një Sky është telefon vete. Ma gjeni një foto të Sky ECC, si është si telefon. Sky ECC është një çdo iPhone, një iPhone i tillë i aplikohej, kurse Engro ishte telefon vete, ishte telefon spanjoll, Engro Chat. Një aplikacion brenda. Pra, kurse gjeni vetëm si logo Sky vendosej në iPhone dhe nuk kishte kartë, punonte me valë satelitore. A nuk kishte kartë, nuk kishte kartë, nuk kishte nevojë as për internet. Kartë telefoni fare. Fare, po ndonë me satelit, nuk mos mund përdorë kartën atë, ishte telefoni dilte jashtë përdorim. Pra, telefoni që ka mbajtur ose aparati Sky që ka mbajtur në kontakt Bujar Gërmizin, është telefoni që ka nofkën Totorina. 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 Ky është njeriu që ka mbajtur gjithmonë kontaktin me nuk e ka nxjerrë spahu deri tani, çojmë nesër kur dalin. Po e di apo ndoshta se dias. Por mua patjetër e di dhe un besoj që spahu e ka të arrestuar këtë person, po besoj ata do të duhet për ai ka nofkën Totorina, dhe ai është njeriu që komunikon me grupin e ekzekutorëve, po, dhe me Bujar Gërmizin. Pra kjo është pjesa e Shqipërisë. Pjesa kjo është ndërmjetësi. Pra kjo është pjesa e Shqipërisë, janë kryesisht vrasjet dhe konfliktet të brendshme që janë shtrirë pasaj dhe jashtë. Kokaina është Amerikë Latine, Europë, pra s'është bërë brenda territorit. Ky është Sky, ECC. Po, ky është Sky. Por ai ishte një telefon iPhone. Dhe pra një telefon i zakonshëm, ky aplikacion. Këtë aplikacion theu nuk u thyë këtë aplikacion, por në momentin që ata bën një ndërhyrje, i bën ndërhyrjen e të dhënave të Sky dhe dubluan të dhënat. Pra, Sky nuk ishte flagrancë si Enkro. Sky u rikthyen të dhënat që ishin folur, pra që ishin komunikuar nga korriku i vitit 2019 deri në marsin e vitit 2021. Kjo është periudha që ka funksionuar Sky. Pra Sky nuk ka flagrancë. Sky sot po shikohet çfarë ka ndodhur dhe po lidhen me ngjarjet. Pra, thash ngarkesat janë kapur përpara. Kush i hapi kodet Sky? Tani, meritën për këtë i është dhënë autoritete franceze dhe një inxhinieri IT të gendarmerisë franceze. Po. Por në fakt në gjithmonë për këto janë shërbimet izraelite të cilët ata e kryen. Në rastin konkret, pra te dy ndarje, kemi kokainë Amerikë Latine Europë, trafik, paratë e asaj kanë ardhur Shqipëri, dhe këtu hynte pjesa e trafikut. E trafikut të kanë ardhur Shqipëri, po. Pra, trafiku nga Amerika Latine në Europë kanë ardhur në Shqipëri. Në Shqipëri kemi pjesën tjetër të Bujar Gërmizit të vrasjeve dhe të atentateve të porosive me pagesë. Dhe kemi dhe pra, ne kemi një element shumë interesant aty që janë përfshirë punonjësit e policisë. Që është? Rasti i shefit krimit komisariatit 6, Dedan Gjoni, rasti i ish punonjësës Interpolit, e cila punon të kufiri, Jonida Babameto. Shiko, porosicit kishin kërkuar ekzekutimin e dy vëllezërve në Britani, Nela. Mirë po ta jetonin jashtë, dhe nuk mund t'i vrisnin jashtë. Po. Ata do të vriteshin kur të hynin në territor. Po. Dhe hyrjen e tyre në territor do ta merrte vesh kufiri i parë. Kufiri, po, pra, duhen nëpërmjet sistemit. Pra, me sistemin tim. Informacioni nga policia u zhdashur kryesisht për hyrjen atyre që ata do godishin territorin shqiptar. Tani, kush do t'i vriste?
Totorino. Totorino. Totorino, ai që ka atë kodin Totorino. Ai ishte njeriu që kishte marr për sipër, që kishte marr pagesën për të bërë vrasjen. Vetëm për mos gaboj për rastin e Tropojës, atë që thash të guxim juridicit, rezulton që paguar gati 400.000 euro. 400.000 euro. Kemi hyr, pra kjo është një fazë tjetër dhe pra policia si në rastin e parë është përdorur për të dhënë informacion, sepse ata i bënin vetë punën, pra atyre i jepu informacionin dhe e kryen vetë punën. Pjesa tjetër, pra rasti i Erzem Breçanit, pra ish shefi shtabit i Rënea, sa i ka i karrierë gjatë në Rënea. Në polici, po. Dhe besoj sepse ishte në ambientet e atij bllokut të izolimit për momentin. Po i pjesë atyre që janë burg, janë arrestuar në aksione që ka bërë Erzim Breçani. Pjesa e Erzim Breçanit është tek fakti që tek komunikimet me të birin e ti, djalin e madh, i cili ka qenë në Spanjë, dhe del si mbas pretendimeve që ka spaku tek pjesa e një lëvizje një sasi e kanabisi nga Spanja drejt Gjermanisë, së pari dhe së dyti tek një komunikim që ka, shikoj, ai me të birin ka komunikimet që bëj kujdes mos ngatërro me këtë, mos u merr me këtë, pra duket se është kujdes i fëmijësh i tij. Por në një moment, pra në një moment është komunikimi që bëhet fjalë për një transfer parash. Po. Diku tek 300 ose 350.000 euro. Po. Dhe kjo është pjesa që i ngarkon dhe akuzën. Pra Erzim Breçani ka dy akuza, dhënie ndihme. Po, dhe pastrim parash. Dhe tjetra është pastrim parash, që këto janë në pjesën e shkëputur, por rastin e Breçanit e lidh fakti që djali i Erzim Breçanit ka për grua motrën e Ervin Matës. Pra, po të shikosh, kemi tre fusha veprimi. Trafiku i kokainës, vrasjet me pagesë, dhe pjesa tjetër që janë të, të policisë. Pra, në vetvete këto janë bashkuar si një strukturë tërë, po nuk ka funksionuar si strukturë tërë. Pra, kemi kokaina ka tjetër tru dhe tjetër kokë ande, këto porosit tu kanë tjetër tru dhe tjetër kokë te, dhe pra, nuk gjithë aksesor... Një qështi, po, janë qështi të ndryshme gjithë aksesor, pas është një grupi vetëm. Nuk është një grupi vetëm. Nuk është një grupi vetëm. Tagu, më thanë që ti mund ta shpjegosh të skem? Paka shumë, po, dhe spagu po heton për raste tjera dhe trafikimit të lëndve narkotike nga Amerika Latine drejt bashkimit Europian. Unë mund t'ju sqaroj, maj sa ka raportuar dhe spagu, po flasim për Ervin Matën, i cili ka një rol organizatori në trafikimin e lëndve narkotike ndërkombëtar sipas bashkimit, sipas spakut, dhe do t'ju jap një rast konkret dhe ta bëjmë ilustruese me përgjime konkrete, me që skandala më përpara. Ervin Mata dyshohet sipas spak për që ka organizuar trafikimin 250 kg lëndë narkotike kokain nga Brazili në drejtim të Frankfurtit në Gjermani. Ngarkesa e cila Ervin Mata ka qenë akuzuar ndonjëherë në Shqipëri për trafik narkotikësh? Në dijenin time jo, ka pasur hetime proaktive nga strukturat e policisë në raport me dyshimet për trafikim të lëndëve narkotike, por në dijenin time nuk ka padur asnjëherë akuzë konkrete ndaj tij. Dhe lidhur me këtë episod dhe me këtë person, evidentohet një bisedë datës 29 shtator 2020, ku ai flet me një shtetas dhe i thotë: vla, unë e shes me 35, i thot, Ramazani ma ka pagu 34, ama ata mund ta duan dhe për Belgjik, po unë shes me 35, po flasim për kilen e kokainës. 35, qa është 35? 35.000 euro. 35.000 euro një kilogram kokainë. Tashi që a them unë, okej, inshallah i kanë Shqipëri, do ta ullë dhe një pik, prit dali mali se është në avion, po flitet akoma nuk dihej nëse ka dalë apo jo mali. Do dhe 2 orë, dhe më pas i shkruan, vla, mos më shkruaj se s'di ku kam kokën, mu kapën 224 copë. I shkruan Ervin Mata? Po. Kujt i shkruan? I shkruan një personi të pa identifikuar nga spak, dhe si kjo është... Si e s'di ku kam kokën? Nuk di ku kam pra kokën. Pra 2 orë për para i thot do dhe 2 orë avioni që të mbri. Po, dhe flasim për çmimin e kilogramit. Dhe më pas i thot, mu kapën 220 copë, do lexosh në gazeta Nesër, në Frankfurt. Dhe më pas kemi një komunikim tjetër me një përdorues tjetër për të njëjtën sasi, plak, po ai Frankfurtit ka ndaj lek se më çmendën këta të daljes. Pra, me sa duket kuptohet për ata persona të cilët do i garantonin nxjerrjen e lëndës narkotikës nga lëndës narkotike nga aeroporti. Është konfirmuar komplet edhe çmimi, mënyra si e sillte edhe kapja. Po, ma bëj halal që po pyes. Okej, o plak, ma bëj halal, ai Frankfurtit mos jap njeriu lek, i thotë.
Përveç se kur të thuash ti, mu kap komplet mallin Frankfurt nga dogana dhe vazhdon të sqaroj këtij personi tjetër 240 sot. Tani komunikimi është në shqip? Është në shqip. Që do thotë vetëm personi tjetër që nuk verifikohet i bjetjet shqiptar. Po. Rështeta si Ervin Mata si pas SPAK, komunikon me përdoruesi me inicialit DP i pa identifikuar, evidentohet komunikoj dhe për shuma parash të cilat kërkohet i marrë në Shqipëri, ku tregon se disponon shuma të parash në Holland, për të cilat dyshohet se kanë burim aktivitetin e palishëm dhe ka dhe pra, një biset tjetër. Po, çfarë thot në biset? Dhe i thot, veç Shqipëri du legët unë, ti kaloj 1 milion në Holland po të duash, pra po flasim për 1 milion euro. Euro. Po më pret me çat duash, të flas të kaloj legët sot, mos e vrit mendjen. Gjithashtu, evidentohet dhe si pas pak një komunikim me shtetasin Eralbi Breçani dhe flet në lidhje me aktivitetin e palishëm, me djalin e Erzen Breçani, dua që janë edhe krushime njëri tjetër. Dua çdo gjë transparente me mua, kaq dua. E ke kuptuar kur ishte malli me 27, ju a dhash me 23 në Valencia, më thoje 12, dhe flasim bashkë, dua të më besosh në ç'a them. Më dyshe me ta bëj 600, pa merak, i bëj gjitha unë, dua që ti ti besosh kur flasun, e mos besosh që anë thonë të rjerët. Me sa duhet ka ndo një keq kuptim, ndo një mos besim me spyrët. Këtu fletë Ervin Mata me djalin e Breçanit? Si pas SPAK ka si dyshime, se po më referohen vetëm dokumentave. Dhe kjo po. Është një bisede datës 21 shtator. Në Frankfurt blokim, në Holland ti qoj lekët po deshë, dhe në Valencia të qoj... Mallin tjetër okay, tanë që ka si filluar që dje, pa merak, do filloj kontaktet prap thot. Për një 3 ditë kemi dalje ku duash hypje dhe për dalje më thuaj të jap unë sigurta nëse ke hypje. Pra, gjithë problemi me sa kuptohet është ngarkesa ku do ngarkohet atje sepse kanë qenë edhe ngarkesën që e kapur në Brazil. Dhe për daljen është çështje tjetër. Shtetasi Eralbi Breçani në episodet e përshkruara thot, SPAK ka njësur aktivitetin trafikimit dhe dyshohet në të paktën dy raste që ka kryer atë në bashkëpunim me persona të tjerë. Kjo vërtetohet dhe në lidhjet me grupet chat, sepse kam patur dhe grupe, siç janë grupet e WhatsAppit ku komunikonin me njëri tjetrin dhe ndanin Sky. Dhe ndanin problematika në raport me kapjet e lëndëve narkotike, me diskutimin për çmimet, sipas pra gjithë këto sa ishin 800 kg, 800 në 800 kg janë kapur të gjitha Ervin Matës. Antarëve të grupit të personave të ndryshëm, sepse ke persona me rol porositës dhe financuës, si që është Mata, dhe jemi 800 kg që ishtë ndarë në disa episode. Po, e dija të 426 kg në Holland, 69 kg në Brazil dhe për këtë është kërkuar informacion nga... Tërisa si e kapur në Frankfurt, ishtë kapur nga Dogana, po ka qënë... Nga Dogana, nga Dogana. Ka qënë e sinjalizuar. Sigurisht ka patur sinjalizime, sepse në një prej bisedave që kam, një prej përgjimeve që ata kanë me njëri tjetrin, nëse mund ta marr, ata dyshojnë se mund të ketë patur spion apo flasin dhe për pjesën tjetër se mund të jetë kompromentuar Sky. Po prapë këtu janë skeptik se nuk besonin se Sky mund të ishte kompromentuar. Po nuk besoj se janë kapur nga kompromentimi Sky. Dhe në një prej bisedave thot, brother, e ka spionu në një se s'ka mundësi, niset puna mirë, s'ka lidhje me Sky, thot. Sigurt se me pas lidhje me Sky ishin kap në port. Pra ata nuk dyshojnë fare për Sky, sepse nëse do ishte çështje e spionimi, që në port. Veç në rast se kanë qenë e shtrirë. Dhe këtu është bisedë grupi, po s'ka pas kush, pra, se ka dhe dyshime, duke qenë ka mbajtur informacionin hermetik mes shumë pak antarëve, kur është bërë dhe kanë diskutojnë se si është bërë çështja e evidentimit dhe kapjes së lëndës narkotike. Dhe në këtë rast ato pas kësaj bisede ku e hedhin hipotezën e Sky, kanë vazhduar të kanë folur intensivisht për këtë gjë. Të marrë pak letrat e tjera, sepse duhet i ndaj si pas akuzave konkrete të bëra nga SPAK dhe të evidentojmë dhe ngjarjen dhe për përgatitjen e kushteve për vrasjen e dy vëllezërve Nela, ku ka një... Jo, para se shkojmë te vëllezërit Nela, më jep një çik çfarë kemi këtu, se kam një pyetje për Rozhën dhe rikthehemi prapë për vëllezërit Nela. Tani, mund ma shpjegosh pak të skemën njëherë këtu? E ke shkopin aty? Të gjitha persona këtu janë të akuzuar nga SPAK. Ervin Mata, Ismail Zeneli alias Luan Sadria, dhe këtu SPAK ka bërë një verifikim në regjistrin e gjendjes civile, madje ka shkuar dhe në Varreza dhe ka provuar se identiteti i vërtet i shtetasit Ismail Zeneli është Luan Sadria dhe është bërë
birësimi nga ana e tezës së ti dhe në të vërtet ai më pas ka marrë këtë identitet Ismail Zeneli, nëse në ndërsa në gjendje civile rezultojnë se janë të dy emrat të njëjtë. Të dy emrat të rezultojnë të jenë të gjallë. Ndërsa Ismail Zeneli, pra identiteti i dytë i Luanit, ka marrë pasaportë dhe kartë identiteti, pasaportë biometrike, Luan Sadria nuk ka aplikuar asnjëherë. Kjo u provua nga hetimi për vrasjen e shtetas shqiptar Cem Krasniqi, ngjarje ndodhur në Britaninë e Madhe, ku autor të kësaj ngjarje ishin të dyshuar dy shtetasit Edmond dhe Albert Nela, dhe nga kjo u provua, madje kanë shkuar edhe në Varreza për ta provuar dhe për dalë të skema, se shtetasi Cem Krasniqi në të vërtet nuk është shtetasi Cem Krasniqi, por është shtetasi Guximtar Sadria, vllai i Luan Sadrijes apo Ismail Zeneli, dhe përgatitja kushteve për vrasjen e tyre bëhesh në funksion hakmarje, të hakmarrje. Dhe... Po Ergys Dashi kush është? Ergys Dashi është një personazh shqiptari i vrarë në... është një personazh për cilin Artan Hoxha ka nxjerrë një video atëherë ekskluzive në media shqiptare të vrasjes së tij në Ekuador, dhe është linjë dhe lidhje e shtetasit... Del në përgjimet e Sky? Jo, është linjë dhe lidhje me Sadi, linjë dhe lidhje e Ismail Zenelit, ku flet Ismail Zeneli ose Luan Sadria me Eraldi Breçanin dhe Besmir Muratin për shtetasin Ergys Dashi. Po, duhet i hapim, sepse ka një volum informacionesh dhe përgjimesh të transkriptuara nga SPAK dhe kaluar në GGKO, të cilat janë shumëta dhe janë të ndara si pas episodeve dhe normalisht përmënde në mënyrë të detajuara. Bujar Ajeti, për shembull, që të flasim për këta persona, sepse Ismail Zeneli, Besmir Murati, Eraldi Breçani dhe Arjan Sulejmani akuzohen për trafikim dhe... Po. Ja ku i kemi, Artan Sulejmani... Më falj, janë persona të cilët akuzohen për trafikim të narkotikve e kryer në bashkëpunim. Këta persona dhe kryerja vepra penale në kuadër të grupit strukturuar kriminal. Nga ana tjetër, kemi rastin e Dedan Gjonit, i cili akuzohet për trafikim të lëndve narkotike dhe për shpërdorim detyre. Në një nga episodet e evidentuara nga SPAK, pak në sipas komunikimeve të bëra mes Luan Sadrijes dhe Bujar Ajedit Mosgaboj, evidentohet se kanë hyrë dhe në drejtorin e policisë e Elbasanit për takuar Dedan Gjonin dhe për t'i nxjerrë ai nga sistemi TIMS dhe nga sistemet të cilet dhe nga i gjoba edhe nga i gjoba. Për gjoba të cilet mund kishë marrë automjetet në pronsi të vlezërve Neli. Pra të regojmë që edhe zyra dhe ambientet si pas pak të policisë e shtetit janë përdorë në funksion të posedimit informacioneve për të kryer veprimtarinë kriminale. Albert Prenga dhe Bajram Grabova janë këtu. Bajram Grabova si pas të dhënave dyshohet të jetë shoferi Albert Prenga, si cili është në rolin e porosicit dhe financuesit të kokainit, trafikimit të lëndës narkotike, po flasim për 150 kg hashash, për lëndë narkotike të kapur me datën 3 nëntor të vitit 2020. Për shtetasin Erzen Breçani, flitet për pastrim të produkteve të veprimtarisë kriminale, pasi dyshohet se ka marrë nga djali i tij një shumë prej 350 mijë eurosh me dashi në dinjë të plot që buroi nga aktiviteti i palishëm. Mbetemi këtu. Çfarë kishte tjetër? Kemi Jonida Babameton, po, e di, e kufirit, dhe shtetasin Ervin Mata, për cilën ju dhash informacion më detajuar. Sigurisht ka dhe përgjime të tjera, po e kishim shumë të koncentruar për momentin. Pra, këto janë të gjithë personat që kanë akuzë, sa prej tyre janë arrestuar, sa janë akoma në kërkim? Disa prej tyre, 5 mos gabë janë të arrestuar dhe pjesa tjetër janë në kërkim. Ergys Dashi është vrarë në Ekuador si pasoj e prishjes pazareve të drogës, ma dje bashortja ti ka qenë shtatzën në muajnë e 8 apo 9, po, ka marrë pjesë dhe në televizion, pjesë e produkteve të reality show pak muaj pas vrasjes së ti në Shqipëri, bashortja Ergys Dashit, dhe sigurisht në atë kohë u fol dhe kishte informacionet plota pak nga autoritetet ekuadoriane për përplasjen e disa grupeve për pjesën e trafikimit dhe kapjes së lëndëve narkotike në Bashkimin Evropian. Hoxha, Ergys Dashi ishte Dursak, mos gaboj? Po, nga Dursi. U ekzekutua në Guayaquil? Në Guayaquil. Video që ne kemi transmetuar dhe këtu. Po, para, mos gaboj, një vit e gjysëm. Po. Sigurisht në kohën e Skype ka qenë dhe komunikim, nuk e di... Ka qënë dhe ajin komunikim? Po, a e kanë identifikuar, a ishë një riu që është në teritor. Pra, a ishë një riu që është atyre. Pra, është a i që të organizon
nga arkesën, nga ferma, apo laboratori, deri te porti. Po. Nga ty, te porti në Europë, është pjesa që bën Ervin Mata. Po. Nga porti në Europë, pra baza, deri te baza e sigurt, nga ku fillon shpëndarja, pasaj hynë në loj... Kush është Ervin Mata? Personajet e tje. Do të themë i gjë, tek... Pra, spaku, në bazë të informacionit që kanë arru nga jashtë, po. Është përqëndruar të nga arkesat që janë kapur. Sepse, në atë rastit që janë kapur, ka filluar një procedim. Ky është Ervin Mata? Ky është Ervin Mata. Ka filluar një procedim. Po. Dhe procedimi, për shembull, për rastin e nga arkesës kapur në Holland, janë kapur dy shtetas holandez, pra janë kapur dy shtetas po. Të huaj, nuk kam vetëm tan. Por, në material dalin, për shembull, një nga arkes, 1.1 ton. Po. Nisi nga Kolumbia, nuk po. Është kapur nga arkes. Por del në komunikim. Pra del nisja, por nuk është kapur dhe nuk dihet si ku është, ku ka shkuar. Tani fakti që s'është kapur policia, ka shkuar në destinacion. Është një arkes tjetër që porositet për 500 kg, pra gjysmë tonë. Por rastet kur ju kapet sasi të tilla, si thotë ai 240 kg, hoxha, si kompensojnë humbjen apo me të tjerat? Sigurisht, ai është një në rastet i merr një goditje që nuk e rikuperon dot, ti ose del nga loja ose nuk pagon dot tek ata që ka nisur mallin dhe ata të ekzekutojnë. Aty është fare fisht. Aty nuk ka nevojë për përmbarim, shkosh në gjykat. Ata kanë përmbarimin fare kollaj. Pra, ka rrugë del nga materialet që nuk janë kapur, janë sasi më të mëdha që nuk janë kapur. Që tani pra, duhet gjetur se kush i ka trafikuar. Është nisur nga Kolumbia, pra del në komunikim dhe ajo nuk është kapur. Dhe në rastin e thashë 500 kg-shit, po ashtu është një sasi tjetër që nuk është kapur. Rasti do të thotë diçka. Rasti i se ti thjesht janë kapur 4. Po. Pra në arrest, oficera policisë ka qenë në shërbim ditën që është kryer operacioni, ka dalë në territori, pa me detyrim paraqitje është dhe besoj do të jetë në dispozicion të hetimit. Te momenti i arrestimit ka patur një element shumë interesant. Nërsa shefi i krimit komisariatit 6 ka qenë duke hyrë në stadium me fëmijën për dorë, i planizuar zyrtarisht se do të ishte në pjesën e tribunës VIP. Po. Pra shkapur te hyrja e ku kalojnë biletat, besoj, te pjesa elektronike. Dhe ata që e kanë kapur, pra ka qenë në operacionali dhe BKH-ja që ka drejtuar, interesante është që BKH-ja ka kërkuar ndihmën e operacionales pa pa i thënë se këdo arrestonin. Po. Dhe operacionali ka ardhur aty, e pa isur me bejtë si staf i stadiumit, po. Kanë hyrë brënda si staf e kanë pasur bejtë të varur ata. Dhe pjesë e njerëzve ty, se ata janë civil, kanë kujtu se ata janë pjesë e personelit i stadiumit. Pra nuk i kanë... Nuk i ka shkuar më në njëriu, dhe aty u shtënë që do kapet filani, e kanë konstatuar aty, kanë shkuar e kanë kap. Sepse atë mund të kapë një dhe në zyrë, një, e dyta. E Zem Preçani ka qenë në një lokal mbra pa televizionit publik. Po? Është tiru nga lokali, sepse i shtënë që federata për shkak të fesës do hithë dhe fishek zjarë nga kula po. Abba Center, që është aty. Po. Dhe me sa duket, pronari Abba Center ka kërkuar Zem Preçanit, i cili ishte edhe njëkohësisht dhe shefi siguristi, po. Që çfarë të bënte me këtë të lejonte, apo jo, dhe Breçani është shuar nga tavolina dhe ka thënë pritse do viun aty të komunikoj me ta po. Dhe të marrë vendimin nëse do ta hedhin apo jo. Në momentin që ka ardhur para Abba Center, ka gjetur këta operacionale që gjithë e njihnin se kanë punuar me ta. Dhe kanë qenë në bisedë sipër, varur me ato bejgje staf ata. Në moment kanë ardhur ata të BKH-s dhe i kanë thënë, "Këtë do arrestoni." Pra, tot operacionale kanë qenë duke biseduar me Erzenin, pa ditë që do arrestoni Erzenin. Që do arrestoni Erzenin. Dhe kanë marrë Erzenin që aty. Pra është marrë në, ka pasë armë me leje, ka dorëzuar armë. Po, djali ti? Djali nuk është kapur, nuk ka qenë territor të Shqipërisë. Po, Ervin Mata? Tani, roli Ervin Matës në këtë histori, pra, Ervin Mata është ai që e ka vënë në lëvizje të gjithë, si themun, reakcionin e agjensive zbatimit ligjit. Po. Sepse është njeriu që ka nisur nga arkesat të mëdha dhe ka përdorur, pra, kur ti ul kokainë në aeroportin e Frankfurtit, aeroporti më i madh i Bashkimit Evropian, dhe ul nga kesa të tilla për 250 barë çerek toni, ti ke cënuar sigurinë aty vendi dhe ke vënë alarm ata atje. Nuk je më në trafik thjesht në trafik po. Narkotikësh, nuk po lëviz me kontejner. Po. Pra siç thon për rastin që është 1.1 ton nga Kolumbia për ta sjellë aty. Po. Pra ti ke cënuar nivel më të lartë të sigurisë. Dhe po Mata këtë verë u tha që ka qenë në Shqipëri. Ervin Mata mbas ngjarjes në blok. Po, pra në pas plagosjes pra, Servis Martine. Në 4 në ndorë mos gaboj të 2018. Apo... nuk kanë qenë dhe aqë miqë, po kanë qenë të njohur. Po. Mas në gjares në blok, pra a i nuk u arrestua u shpalë në kërkim, a rritën të mbyllin me njëri tjetërin dhe në përmjet dërhyrje në sistem, po. Pra në sistemi e drejtësis, ka zjetëmon, Ervis Martina i doli nga burgu, Ervin Mata
nuk arrestua, po u pushua çështja me viol. Bilo ish pjestari i forcave komando, a i që qëlloj Ervis Martinajn, nuk arrestua asë njëherë, por u certifikua në fund me vendim gjykate në kushtet e mbrojtjes të dyrushme. Më mbrapa, unë kam përshtypjen që kjo ngjarje në fakt do tjetë më mbas kësaj, ka patur një ngjarje ku Ervin Matën e kanë marrë peng para RTS-s. Dhe kjo ngjarje ka ndodhur në orën 11 të ditës. E kanë marrë peng? Po, mu para RTS-s. Dhe është marrë nga grupi i Ervis Martinajt. Është marrë aty. Si u marrë peng? Nuk është të realitot. Rrugë, në antë rrugës, kanë dalë, e kanë marrë. E kanë quar në një nga ato qenda tregtare që janë aty afër. Në garajët asaj. Është mbajtur për disa orë. Për çështjen e një ndërtimi shumë të madh në Tiranë. Për këtë ka qenë puna. I është ofruar një pagesë 2 milion euro që të tërhiqej nga, si aksioner nga ndërtim, që është duke bërë aktualisht në Tiranë. Ai ka thënë, nuk kam lidhje me këtë punë, sepse unë s'jam vetë aty, dhe unë as i dëgjoj të tjerët, dhe njëkohësisht të tjerë as më dëgjojnë mua, kështu që në këtë rast unë nuk mund të fshihem në këtë histori. Kjo ngjarje është bërë fikse në orën pra 11 paraditë para RTS-s. Por nuk ka patur hetim për këtë. Po në çfarë kohë ka qenë pak a shumë? Kjo ngjarje pra duhet të ketë ndodhur përpara mbas plagosjes apo jo, përpara plagosjes. Përpara plagosjes. Para plagosjes. Pra, është plagosja ka qenë derivati i kësaj. Është një konflikt, edhe plagosja si them ka qenë një pikë vlimi e disa incidenteve të mbarshme, dhe ajo kulmoi me pra ngjarja me ku gjendet Ervin Matë tani. Një vit më parë ka patur informacion që Ervin Mata ka ardhur në Shqipëri me një person i cili konsiderohet atje si drejtuesi i organizatës më të madhe të narkotrafikut në Bolivi. Po. Ka ardhur në Shqipëri bashkë me të? Bashkë me të, ai ka qendruar në Shqipëri dhe kanë lëvizur me sadium dhe me mjet ajrore. Duhet kontrollojnë me helikopter, domethënë. Kanë lëvizur territorin e Shqipërisë. Është larguar, gjatë sa i kohë e ka qëndruar. Nuk kishte asë në kërkim, asë gjë, nuk kishte kërkim. Po kishte dyshime që a i mere me trafik? Asë personit, kishte dyshime. Se flite i rëndom në rreth dhe gazetarve që mere me trafik. Fezi, dyshime ka shumë, po në ashtë ti të shkosht e prova. Dhe në rrasi konkret, në kem patë dyshime për shumë njështë aty. Po ne kur i shojmë të gjithë bashkë tani, për në a i thashmë duhet të bësh ndarjet në sistem. Me gjitha të, Ervin Mata, ekspozimi Ervin Matës, u bë mbas ngjarjes në blok, pastaj Ervin Mata ka patur disa momente, sepse është një nga personazhet, si them, më kontravers të narkotrafikut. Mund ta gjesh një muaj në kulm, që mund të ketë lëvizur një sasi prej një tonë e gjysë kokainë, dhe muajin tjetër mund ta gjesh krejt pa lek duke kërkuar para. Pra është një njeri, është një personaj shumë i çuditshëm. Është një njeri që pagonte qimet e kokës për të bërë aktivitete kulturore, klipe, ku diun, për të realizuar gjëra të tilla. Por, Ervin Mata nuk hynte pjesa e këtyre personajëve të narkotrafikut të vrasit. Hynte tek pjesa e kryesisht e narkotrafikut, e trafikimit, dhe trafikimit sasive të mëdha. Për momentin nuk ka asë indikacione. Hera e fundit që u përmend në media ishte rasti ku doli lajmi që ai dhe kunati ti bej fjalë për djalin e madh Erzin Breçanit. Në fillim u tha u ekzekutuan në Bolivi, u bën verifikime, doli që në Bolivi vërtet atë fundjavë ishin vrarë dy europian, po s'kishin lidhje me ta. Pastaj u thanë që mund të jenë goditur, mund të jenë rrëmbyer dhe të jenë zhdukur në Gjermani. U verifikua dhe aty që kjo gjë ishte vërtet. Po lidhja me djalin e Breçanit ishte vetëm lidhja familjare? Atëre, po, është vetëm lidhja familjare. Pra, djali i Erzin Breçanit, djali i madh, ka për bashkëshorte motrën e Ervin Matës. Dhe nga i moment, kjo ka qenë një histori, dhe kam pas një histori lidhje para se ta merë një vesh familjet, dhe pastaj është bërë, si themon, në që bëtë gjithmonë mes familjeve shqiptare, kur kanë të bëjnë me një krushi. Pra, fillimisht, lidhja të një ka qenë me madhe. Gjatë kohës, mbas kohës, kur lidhja është bërë zyrtare, a i ka lëvizur në drejtim të Spanjës dhe ka banuar në Spanjë. Dhe, si mbas e saj që pretendon Spaku, a i ka, si them, kontakte që ka patur me Ervin Matën, edhe nëzirë dhe në dosje. Djali Breçanit është pati aksident? Jo, a ishtë djali vojë. Dhe, pra, atë kryesisht akuzojnë për, si them, për ndërlidhje për televizive në Spanjë, kryesisht për zbarkimin,
për rase ku ka pasur zbarkim të ngarkesa, apo për lëvizje nga Spanja në drejtim të Gjermanisë. Ma dje ngjarje blogut, si ju pyetët për Ervin Matën. Po, sepse Ervin Mata u përmend atëherë për plagosjen e... Ka një raport policisë së shtetit për ngjarjen, vetëm pak ditë më mbrapa, operativ sigurisht, ku flitet që ngjarje në zonën e Ish-Bllokut, ajo masakër për cilën u diskutua dhe shënoi nisjen e një sage vrasjesh dhe përplasjesh, ishte për shkak të prishjes së pazareve të narkotrafikut nga vendet e Amerikës. Për prishjen e pazareve të trafikut të marrjen e tregut dhe është raport shumë i detajuar, sipas dhënave që policia shtetit dhe sektori i narkotrafikut aty kishte në raport me personazhet e përfshira në këtë konflikt dhe një nga shkaqet kryesorë të atij konflikti dyshoheshe prishja e pazareve ose tentativa për të marrë Ervin Mata dhe Ervis Martinaj i rregulluar raportet mes tyre se njëri mund të çevrar tjetrin. Fevzi, më mbrapa. Po. Më sa ngjarje, ata thjesht munduan të shmangnin probleme me drejtsinë. Por tek hoteli i familjes Ervin Matës u vendosën lëndë eksplozive. Po. Në krahun tjetër gjithmonë pati fjalë që grupi Ervin Matës i Ervis Martinajt po kërkonte me Viol Bilon, sepse i vrau një shok ngushtë i plagosit tjetër, plagosit e Ervis Martinaj, pra ish komando. Në vetvete konflikti nuk u shua kur, por tek ngjarja e bllokut ka një element tjetër që del, nuk besoj, dhe do të dali dhe në çështjet e komunikimit me Sky. Sepse aty futet një personazh tjetër, del dhe tek ngjarja që më përmendëm në fillim në Tropoj. Pra, konflikti aty tek ngjarja e bllokut ka qenë midis Eldi Dizdarit dhe Ervin Matës. Dhe Ervis Martinaj u thirr aty. U thirr për çfarë? Dhe në momentin që u thirr Ervis Martinaj, ngjarja eskaloi dhe ne pam atë që pam mbrapa. Që për mua ajo ngjarje filloi fundin e Ervis Martinaj, sepse ekspozoi atë edhe para agjencive dhe e nxori zbuluar. Në rastin konkret, emrin e këtij e Bujar Gërmizit un po ndiqja për shkak të implikimit të tij në ngjarje tjetër. Tek operacioni Plumbi Art, po. Pra ku dy më të kërkuarit ishin Ervis Martinaj dhe Suel Çela i Elbasanit, është atentati i bërë ndaj pronarit të shkollës Wilson, Luzim Masha. Po. Dhe aty është në fillim që ka patur një kontakt, pra është ngjarje që është paguar Dumani dhe Dumani ka çuar Skedi Tasën dhe Enrik Hoxhën për të bërë vrasjen. Në fakt, duke gjurmuar këtë lidhje, sepse nuk gjendej, në dosje fillim thuaj që kjo ngjarje është për Sidhu Masuel Çela. Duke gjurmuar, mbrapa doli që ajo ngjarje në fakt, nuk është porositur, pra lidhja e Dumanit, në atë histori, e Skerdit Tasës dhe Enrik Hoxhës, ka qenë me Bujar Gërmizin. Po. Dhe Bujar Gërmizi është njeriu që gjet që të çon te kush e ka urdhëruar atë. Dhe ajo ngjarje, pra e Luzim Mashës, është urdhëruar, është hetimi i dosjes tjetër, po thash te komunikimet që kanë tek që ka siguruar SPAK-u, ka mundur të gjejë këtë lidhje. Pra, edhe ngjarja e Tropojës, vrasja Guxim Biberaj në datën Guxim Gjyriçi, në fakt. Komplikimi kemi ne më kaq shumë janë. Sepse Fevzi, Sky është një arkiv, është një arkiv e të gjithë aktivitetit, pra të gjithë aktiviteteve. Kur unë e kam publikuar për herë të parë se për çfarë përdoret Sky në 16 gusht të vitit 2020, pra që përdoret nga krimi organizuar dhe nga mafia, në gazetën Daily Express në Angli, kompania Sky e ka kërcënuar me proces gjyqësor gazetën britanike dhe i ka kërkuar që të tërheqë shkrimin. Edhe pse unë kam qenë duke komunikuar me telefon në dorë dhe gazetarët e pan direkt çfarë ishte aty. Por në vetvete Sky, drejtoresha e pra një nga drejtuesit e Europolit, kur jam marrë të dhënat e para Sky, ka thënë, na është dukur vetja sikur jemi ulur në një tryezë rrumbullakët dhe në tryezë janë të gjithë bosët e karteleve të narkotrafikut dhe drejtuesit e agjencive më të mëdha lizbatuese, sepse këta kishin gjithë arkivën e ngjarjeve që kishin ndodhur, këta kishin skedimin e atyre ngjarjeve, pra policia kishte pjesën këtej, ka kapur sasin, ka bërë skedimin, ka arrestuar njerëzin, por nuk e di se si ka ndodhur. Dhe ndërkohë ka ardhur krejt arkiva e saj se si ka ndodhur dhe personazhet që janë përballë. Po, me që përmendi tani dosjen Plumbi Art, më është marrë një dëshmi për këtë historinë e fundit dhe Nureddin Dumanit, i cili e çuditë datën... Nureddin Dumanit se ka përmendur lidhjen me këtë dhe ko këtu del që telefoni ti është përdorur. Ati përveç se pretendohet nga SPAK që i është përdorur, i është marrë një dëshmi me datën 17 tetor 2023 ku ka cituar. Mund ta patjetër, çfarë thotë?
Dhe duhet provuar sigurisht thënjet e tij. Po ashtu kam takuar dhe Erzen Breçanin 2 apo 3 herë në Kukës në një bar restoran në qendër të Kukësit. Erzeni me sa ma kishte fol Bujari, këtu i referohet Bujara Jetët ose Bujar Gërmizit, ishte shok i ngushtë i tij pasi kishin punuar dhe bashkë në policinë në repartin Renea. Erzeni e ndihmonte Bujarin me informacione në rastet kur policia vinte në Kukës për të arrestuar Bujarin apo persona të tjerë. Pasi vetë Bujari ishte në kërkim për arratisje nga burgu në Maqedoni. Kujtoj një rast që Erzeni erdhi në Kukës shumë i shqetësuar pasi i kishte rënë në dorë një përgjim i bërë. Dhe këtu është anonimizuar nga ana e SPAK-ut dhe në bisedën e përgjuar midis Bujarit dhe Erzenit dhe personave të tjerë ishte përmendur emri i tij. Ky përgjim ishte bërë nga njësia operacionale e policisë së shtetit. Erzeni me Bujarin u sqaruan dhe Erzeni tregoi që i kishte sqaruar si situatë dhe i ka thënë Bujarit që mos ta zhvilloni bisedën tek bar Stani në qytetin e Kukësit. Dhe këtu po flitet për njësinë operacionale ku janë kapur dy punonjës, pretendohet që janë kapur nga Bujar Gërmizi dy punonjës policisë që ishin në përgjim me sipër dhe nga ana tjetër sipas pak pretendohet që Erzen Breçani të ketë përdorur skajin që ka përdorur më herët Nureddin Domani i dhënë në funksion. Po, ka pasur dieni që ishte përdorur nga ai apo jo? Majsa del jo sepse telefonin ja ka dhënë Bujar Gërmizi dhe ai e ka marrë mirë qenë se ky telefon sipas asaj që del në letra se nuk e dim versionin e zotit Breçani tani dhe cila është e vërteta në raport me këto përgjime se shumë përgjime mund të jenë edhe të përmendura në vetë të tretë ku nuk kanë lidhje me histori. Sigurisht zoti Breçani do të sqaroj vetë këtë pjesën e tij dhe raportin e tij me akuzat që në masën e sigurisë. Blendi ka dhe një element tjetër. Që është përfshija në fushatën elektorale. Po, apo e pashë atë. Dhe është për zgjidhjet 2021-shit. Dhe në këtë rast, në raste të tjera, pra, nëse kemi qenë përfshirje dhe ndihmë të kandidatëve të majorancës, të radhësh është përfshirë dhe ndim kandidatit opozitës. Pa, ta varet nga lidhjet personale. E dytë, jo, se ka, nuk po ta përmend kot, sepse kjo tregon që krimi nuk ka ngjyrë. Madje në rastin e metamorfozës tek grupi Bajri, atë ka filmime që të njëjtat makina, mjetet blinduara, të njëjtit grup kanë qenë edhe me flamujt e BD-s dhe në fushat ku ka ardhur kandidati i BD-s. Edhe me BD-s. Dhe këtu i ka përfshirë Elvis Martini në këtë pjesë. Dhe kur ka ardhur kandidati i krau tjetër. Pra, janë të njëjtat mjete, të njëjtat targa, janë dhe përfshirja dhe në fushatën elektorale, se kjo dëshmon domethënë se si sistemi ka funksionuar. Por është shumë e rëndësishme, sidomos sepse thash me të dhënat e Sky, krimet e para që kanë filluar të hetohen janë vrasjet. Në gjithë Europën, edhe në gjithë Ballkanin. Dhe në rastin konkret, po ne ata kanë shkuar te vrasjet. Është shumë e rëndësishme të detajohet dhe të provohet saktësisht përfshirja e secilit dhe për të bërë lidhjet, sepse fijet e njëri të çojnë pasaj te tjetri. Në rastin konkret, është Bujar Gërmizi që lidh njërën parë, pra sepse shiko, ai ka qenë te Renea. Pra ai ka qenë te Renea, ka qenë i njohur me Erzen Breçanin, pastaj ka krijuar domethënë lidhje për shkak të aktivitetit tjetër që ka pas ai dhe për botën e narkotrafikut pastaj është pjesa e Ervin Matës, i cili ende nuk është kapur. Atëherë u falenderoj dy ftuarit në kalim sfondë dhe para publicitarit në pjesën e dytë menjëherë me ngjarjen në parlament. Sërish në transmetim të emision të fokusuar tashmë në këtë pjesë dytë, basi kemi folur për arrestimet e famshme të ajo që po ndodh në parlament, kam të ftuar Pret Zogajin, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, Entona Bilekajin, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Ajo që po ndodh, lutem nxirr material numër 4, këto janë pamjet e parlamentit gjatë të hënës paradite, ka pasur tension në sallë në momentin për kalimin e buxhetit, ndërkohë që ka pasur ftym dhe flak, lutem kalo direkt te pjesa flakës. Ka pasur tym dhe flak në parlament, pra shihni këto pamje që kanë bërë një xhiro edhe të botës, ka qenë BBC për shembull, BBC News e cila i ka publikuar ato në rrjetin e saj, The Guardian edhe një sër agjensish të huaja, pra që kanë njoftuar ndezjen e zjarrit në parlamentin e Shqipërisë. Ndërkohë që sërish ka pasur një listë të përjashtuarish, lutem nxirr pak katrën, lista e përjashtuarve sipas Kuvendit të Shqipërisë, katra, ky është momenti i largimit. Gazmend Bardhi është përjashtuar sepse ka qelluar me karrike gardistët, Flamur Noka bllokoi foltoren dhe ndezi Flakadan, Bledion Albati për ndezi Flakadani që e mori nga çantat e deputetëve Albana Vokshit dhe Sorina Koti, Flamur Hoxha përgjigjes për ndjekjen e tavolinës Lulzim Bashës, ndërkohë pavarësisht kërkesës nuk u miratua përjashtimi deputetëve Albana Vokshit dhe Sorina Koti,
Në total, aksioni opozitar ka shkaktuar 57 përjashtime. Deputetet me më shumë përjashtime janë Flamur Noka dhe Bledion Nalbati. Ndërkohë ka pasur pra edhe disa reagime në nivelin diplomatik. Lutem nxirr pak gjashtën ambasadë amerikane ka reaguar. Sipas asaj është shqetësuar për zhvillimet e fundit të Parlamentit të Shqipërisë, një parlament funksional dhe dialogu midis përfaqësuesve të tij janë me rëndësi kritike për të ofruar shërbime dhe hartuar ligje në interes të popullit shqiptar. Mos funksionimi i përsëritur, i vërejtur gjatë muajve të fundit nuk është në interes të Shqipërisë. Shtata, ambasada britanike në Tiranë shpresë shqetësimin lidhur me zhvillimet më të fundit të Parlamentit të Shqipërisë, një parlament që funksionon dhe dialogu konstruktiv mes përfaqësuesve të zgjedhur janë thelbësor për të garantuar legislacionin dhe shërbimet në mënyrë efektive. U bëjmë thirrje shumicës dhe opozitës të punojnë së bashku për të garantuar që parlamenti të mund të ushtrojë rolin e tij mbikëqyrës dhe të veprojë në interesin e të gjithë qytetarëve. Reagimi i BE-s, tetat lutem, pas zhvillimeve të fundit në Parlamentin e Shqipërisë, Bashkimi Evropian rikujton se një parlament funksional që ushtron një rol efektiv mbikëqyrës legislativ është një shtyllë qendrore e procesit të anëtarësimit BE. Dialogu politik konstruktiv dhe gjithë përfshirës në parlament është shumë i rëndësishëm dhe interes qytetarëve shqiptar. Dhe deklarata e ambasadorit gjerman Nënta po ndjek me shqetësim zhvillimet e fundit në Kuvendin e Shqipërisë. Qytetarët e Shqipërisë presin qytetarët me të drejtë nga parlamenti i tyre që të jetë një forum ku anëtarët e secilit të mund të prezantojnë dhe diskutojnë hapur propozime të ndryshme politike. Ky shkëmbim duhet zhvillohet në paqe dhe drejtohet nga rregullat që i ka përcaktuar vetë parlamenti. Ndaj u bëj thirrje anëtarëve të shumicës dhe opozitës ku vend që të bashkëpunojnë me qëllim që të garantojnë që parlamenti të plotësojë rolin e tij thelbësor kushtetues, kontrollin e ekzekutivit dhe ligjvënien në interes të qytetarëve të përfaqësuar përmes deputetëve. Thelbi i shpërplasjes sërish është çështja e komisioneve hetimore që opozita kërkon dhe që majoranca nuk jua ka aprovuar deri tani. Abilekaj, u duk sikur kishte një lloj skepticizmi për aksionin e opozitës. Tashmë së fundi dhe gjuha e përfaqësuesve diplomatik shkon drejt një negocimi ose marrëveshje midis palëve. Si e sheh aksionin e deritanishëm të opozitës? Aksioni minimalist është deri tani. Minimalist. Pse? Minimalist. Vetëm me prishje seancës të cilat nuk shkaktojnë asgjë në fund fare. Në fund fare është kjo që dëshiron qeveria, që pa dhënë llogari. Po, pa pasur kaloi buxhetin me kaloi buxhetin me një votim të këtij lloji, siç u bë këtë radhë. Kështu që ky është një aksion minimalist i cili madje para se të ndizë ai zjarri, nuk troqi as vëmendje ndërkombëtare. Po. Ishte një komoditet i gjithëve. Opozita komode në atë lojën e vet të protestës, majoranca komode se kalonte ligjet pa diskutime, të huajt komod sepse nuk kishin çfarë bënë fare, as kishin ndërmend ndryrimin, derisa ndodhi ky zjarri dhe u bë pak më e madhe dhe filluan ndryrimin. Por dhe media ndërkombëtare. Por në fakt dhe media ndërkombëtare. U bë zjarri. Ma gjen reagimin e BBC-s, lutem. Dhe zjarri që u shpërndan media ndërkombëtare detyroi këta të reagonin, se këta nuk reagonin. Reagimi më genuin, reagimi më normal dhe më i rëndësishëm, besoj është i Komisionit Evropian, është që e futin në progres raport. Që është një reagim që do të rrit për një vit aty derisa situatën deri pas një viti kur të shohin nëse ka evoluar situata apo jo. Nga ai është më seriozi dhe ai nxori lakuriq edhe diplomatët e Tiranës, të cilët nuk merreshin me këtë gjë, që nuk është në fakt një betejë, mund të thuhet që e përdor Berisha për interesat e veta, por kjo nuk është një betejë mes Berishës dhe Ramës. Kjo është një betejë që ku përfshihet figura si Gazbardi, që kanë asnjë personale, nuk kanë asnjë plan të ndihmojnë Berishën. Deputet të tjerë që nuk janë berishist, të cilët po kërkojnë të drejta minimale. Të tyre minimale, që është komisioni hetimor parlamentar. Se nuk e jep majoranca komisionit. Reformën zgjedhore, komisionet parlamentare, dhe të njëhet kryetari grupit, ai është kryetar grupi. Pra, mendoj që këto drejta minimale, këta i kanë mohuar vazhdimisht, në fillim gjeti mënyrën, sepse nuk kanë komod me opozitën. Ne kanë mohuar edhe në kohën e Bashës. Ky ishte lajmi i BBC-s. Këta nuk kanë pranuar në kohën kur kryetari PD-s ishte Basha për shkakun, pavarësisht se Basha nuk ishte non grata. Po. Komisioni hetimor, i vetmi komisioni hetimor që u pranua ishte komisioni për insenator me insistimin e jurikimit. Do të thonë ishte ai ishte komisioni hetimor i ambasadës amerikane, sepse këta nuk e pranuan. Pra majoranca nuk jo ka pranuar dhe kjo... Nuk e pranuan pastaj kur i çonte Berisha se thonë janë propozime non gratës. Po. Tani erdhi Gazbardi, kërkon Gazbardi që s'është non grata, tani s'kan çfarë thonë. Pra tani si pranojnë se nuk dohet i Rama, në fillim thanë që hajtë diskutojmë për objektin, tani Rama thotë që nuk dohet bëjmë cikë parlamentit. Pra është sjellje e një personi që ka futur në gjep parlamentin, e përdohër si lecë këpucësh, ndaj opozitës. Kjo është, në qovë se parlamentin nuk është më lecë ka e ti e këpucëve, nuk i vlenë më dhe aji nuk i duhet. Zogaj,
Jam dakord me pjesën e parë të pohimit që bëri Eltoni, opozita, një pjesë e opozitës, ajo pjesa që është në këtë lëvizje radikaliste, i mungoi detyrës në shqyrtimin e projekte buxhetit, që është ligji financiar më rëndësishëm i vitit. Opozita është aty për t'i bërë radiografin, për t'a denoncuar aty ku duhet denoncuar. Nuk ka rast më të mirë opozita për demonstruar atë vizionin e saj, qasjen e qeveri bërës e kështë normale, prit, por, prit, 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 do të themi gjoj, sepse ajo vjen vetëm një herë, dhe ajo mund të ashtynin këte televizin që po bëjnë, për t'i dhe një mundësi të gjitha, gjithë harkut opozitarë, sepse më saro që aty ka 2-3 opozita, ka dhe deputet që nuk janë të rështuar më asë njërin grup, që duan të flasin për bugjetit. Këto kanë penguar edhe shok të tyre, kolekt të tyre, për të folur për një çështje që është themelore, domethënë si do përdoren paratë shqiptarëve për vitin 2024. Pra, mund në këtë fazë të miratimit në parim të projekt buxhetit, mund kishin vendosur që i jepnin një shans seancës për të folur të gjithë, pra për të bërë këtë që thashun, dhe pastaj të kthehen prapë tek ajo që po bëjnë, nëse duan ta vazhdojnë atë lëvizje. Unë them për lëvizjen tani. Unë them që komisionet hetimore parlamentare janë një drejt kushtetuse që praktikisht janë dhënë opozitës për të dhënë një ligj pa kusht, pa kusht. Ato janë përfshirë në kushtetutën dhe në legjislacionin e vendeve demokratike për të dhënë pushtet opozitës për të shtruar funksionin e saj kontrollues ndaj mazhorancës. Tani këtu e kanë ngatru pak, dhe me thënë, sepse këtu të gjitha palët kanë marë pjesë për ta ndërlikuar këtë gjë, për kryesisht qeveria, dhe me thënë, e cila duhet jetë shumë me hapur për këtë të drejt të opozitës, duke mos i futur kërkeset të opozitës në këtë ullin e procedurave, dhe me thënë, të ndërlikuara parlamentare. Por që ka ndosë, duhet të përmendim një element që e ka ndërlikuar. Vitin e kaluar, në tetor të vitit kaluar, gjykata kushtetuese, çuditërisht për mendimin tim, megjithëse nuk e kam zakon të gjykoj vendimet e gjykatave, ka marrë një vendim duke mos legjitimuar 1/5 e deputetëve të opozitës që kanë si thua, ankimuar refuzimin e së drejtës për të ngritur komision hetimor për investimet strategjike. Në thelb, gjykata kushtetuese në vendimin që ka marrë ka konsideruar këtë si mosmarrveshje kompetence. Dhe sipas leximit tim ja ka deleguar një gjykatë tjetër, sepse nuk mund të ngjet një marrveshje, një mosmarrveshje kompetence nuk mund të ngjelet përgjithmonë pa gjykuar kërkun. Gjykata kushtetuese nuk e gjykon. Kujt ja ka deleguar? Duke sigurisht është dhënë një hetim. Dhe kjo mendoj unë e ka ndërlikuar sepse i ka dhënë mundësi shumicës që të justifikohet duke thënë se ne pranojmë komisionet hetimore, por jo në shkeljet kushtetutës. Unë mendoj kështu, e para punës njëherë, publiku, po flasë për të po, ka nevoj që të dëgjoj një debat, se ku ka ngecë kjo, se këtu... Jo, debati kam pasur në studio. Njëri bjegosh dhe së tjetëri patkojt nuk kupton asgjë. Edhe në parlament garantoj që nuk do jenë më mirë se këtu. Duhet një debat parlamentar, sepse në qose nisimi nga ky vendimi i tetorit vitit kaluar gjykatës kushtetuese... Për cilin debat fletë? Sa vjetë ke që zdigjon debat thelbësor në parlament? Ata recitojnë parlamentani, për duhet që realist. Po dhe vinë dhe recitojnë, të dyja palet. Vinë dhe recitojnë, tani ne po flasim për logika, po flasim për recitim. Ata po prodhojnë një ngjarje, cila... Ti po fletë kushtet ideale, po t'ishe një politik tjetër se... Qose dikush, qose në këtë rast është opozita më interesuara që ta fusë në hulli kërkesën e vetë. Opozita vjen thotë duam komisionin si ishte ai cakton kushtetuta. Opozita duke qëndruar domethënë në këtë kërkesë në një lloj konfuzioni që ka lidhje me këtë temë, sepse ka konfuzion, sepse po ta them edhe një herë që mazhoranca e përdor këtë vendim gjykatës kushtetuese të tetorit vitit kaluar. Së është ashtu, që Edi Rama, në fori vetë, kryeministri Shqipërisë, doli dhe fori dhe tha, nuk do ketë komisionet i more, se këta duan cirkë. Duan që të trasin njerëzit, nuk e përmundi që vendim. A i vendim mund vlenë vetëm për ato komisionet i more, për cirën ka një jetim në SPAK.
Pra, nuk mund të dublohet e ti, me gjithë se rasin senatorve, erëzonat, si president. Ti mund të heqesh nga objekti, mos merrem shumë me detajet, po mund të heqesh nga objekti i Komisionit Parlamentar, hetimin e kësaj dosjes tanishme të sterilizimit, por mund të mbash tre komisionet e tjera, për shumë. Jo, nuk ka... Pra, mund të kërkosh më shumë, përcaktimin më të qartë të objektit të saj, dhe të ulesh diskutosh, po jo të erësh a priori poshtë. Komisionet hetimore... Jo të erësh poshtë a priori, dhe tua që nuk edhim. Dhe ndërkoj që këta thonajte të diskutojmë, dhe në kryeministët i përkinështron, thot, jo, jo, nuk do ketë, nuk ka për të pasur, se ta i duan që ne të dalim atje dhe plasim, sepse a i së shmësua tja blogari, a i e quam poshtërim dhënje logaris. A të dhënje logarie që pati në, që bëri në Komisionin Senatorve, a i quam poshtërim. Dhe a i i referohet pikrisht asaj dhënje logarie atje për të mohuar të drejt në opozitës për të dhënë. Mund të themi tërë kohën këtë, Edi Rama nuk do komisionet timore, zdo të rasparet, zdo të vetë, opozita, opozita është aty për të kërkuar rrugët që të realizoj qëllimin e vetë. Sa është gjëja më kolla që Edi Rama helë, si me thënë, atë bezën e kuqe, dhe opozita, një piesë e opozitës, kjo, grupi i themelimit, paka shumë, edhe disa tjerë, në vazhdojnë të IKEA pambari. Tu ka një minutë. Tu ka rrugë, sepse edhe ndërkomtarët, po të shikosh, ndërkomtarët, logikisht duhet në banin anën e njërës spalë. Dhe unë mendoj që duhet në banin anën e opozitës, sepse komisionet e timore parlamentare të që i kërkojnë opozita, ka lirë kuptojt për shtonë të kontroli ekzekutivit, deklaratat janë të qartë, së tani. Janë të vënuare, shumë të vënuare, apo janë të qartë. To janë deklarata parimore, më shumë, por që duhet në banë në konsiderat, sigurisht duhet i marë. Preç, po roli i Lulzim Bashës? Ata kanë kërkuar komisionet hetimore, për para kanë marrë një komisionet hetimore, e kanë quar dhe në fund, ka qenë komisionet hetimore i sukseshëm, nuk duke si janë përzirë në këtë histori, gjithdo opozitë është në drejtën e vetë në bajë një qëndrim, sepse pjesa tjetër e opozitës, ajo e Lulzim Bashës dhe disa deputetve tjerë, e shojnë këtë si kazus belli, të që pëndodhë thani, e vlerësojnë, e shikojnë si një kazus belli, ose si një rast i mirë, si një justifikim për të, si thosh, për të zhurmuar këtë problemin që ka Sali Berisha në basë qeshtës që ka hapë drejtësia kundër ti. Pra, këto janë dy ngjarje që përkojnë, që është e vërtetë, ka nisë për para kjo e komisionet hetimore, por edhe po duham le t'i ndajmë si ngjarje, ata nuk i ndajmë dotë, dhe janë pandashme. Nuk do analizoj tezat e Edi Ramës, tani që për të shpëtuar dhënjes llogarisë, për të shpëtuar kësaj që po bën, thotë ka ardhur personal Berisha. Ose quaj fare në zhytë Berishës. Ka një opozitë që nuk është dakord me këtë që pëndohet. Kjo është qështje që udhichet nga kryetari grupi parlamentar të PD-s, që është Gazmend Bardhi, i cili... Po qëndrimi i Bashës. Nuk është asë pro Berishist. Po. Qëndrimi i Bashës është qëndrim i detyruar për mendimin tim, nuk ka qëfar të bëj bashkët. Shkoja ty dhe të mos të bashkohet me një grup që nuk e dëshiron, apo të shkoja të bëj fasada. Dhe bashkët ka vendosur mos shkoj fare. Her pasere ka shkuar në për komisionën në i deputeti bashkët, si që ishte rasi kështë Kshollaku që pati konfliktin pëstaj me dashësullet, por në përgjësi këta e kanë refuzuar sepse nuk e gjenë vetën në këtë. Gjithmon kur ka konflikt, ata që janë mes largohen se janë viktima kolaterale. Kështu që besoj që qëndrimi i bashkës është i detyruar. Këtu kemi një problem të funksionimit parlamentit që nga qëtëson. Në thënë, si mund të bëjë seans parlamenti me tre reshtat gardës të reshtuar aty? Po, jo, pa tjetë, parlamentit së funksionale. A mund të qëtë parlament? Si mund të kemi funksionim seansë e ne, që kur mikrofonin deputetit jarruan gardisti, që të plasi? Ka qëtë seans plenare? Kjo kërkon një zgjidhje. A mund të pranoj majoranta? Ne themi opozita, orë është majoranta. Opozita po bën minimumin e minimumit për të arritur minimumin e minimumit, se nuk po kërkon që, po kërkon me një kryetar grupi parlamentar, bashkë kryetarje dhe antarët e komisionet të reformës zgjedhore, që këta nuk i meratojnë dhe ka rënë grita dumën aty akoma, dhe komisionet e timore që gjithë janë dakord të pranojnë. Zogaj, e fundit? Shiko, kjo kërkon një zgjidhje, se nuk mund të vazhdoje pa fund këshu. Dhe zgjidhjen duhet a japë mazhëranca, qeveria, duhet marrë ato komisionet për ne e thashtë që në fillim, sepse ka një konfuzion të madhë, nuk ka pa qartësim publik, se politika bëhet edhe për publikun, për të qartësuar publikun. Janë, sa komisione janë, sepse ka dhe komisione që i ka hedhë poshtë gjykata kushtetuese në një, në dy për para, për nuk jam shumë
i sakt nështë për këte, do në marrë dhe disa komisione hetimore, si që jam këto për shumë për shëndetsin, s'ka në asë një arsye, që janë në hetim, thot majoranca për të. Po jo, është hequr ajo si pengesë, sepse ka qenë dikur, dhe më kur... Po jo, po dhe spaku vetë tha nuk në pengon. Po jo, po është hequr, ajo është letësuar, kënë ngritja komisione hetimore, është letësuar edhe në ligjin organik për komisione hetimore dhe në kushtetut. Ka qenë dikur që do të kaloje në shumë filtra për më ngritë komisionin, tani komisionin... Tani është tjeshtëzuar pa tjetër dhe këto komisioni jepë në automatikisht opozisë. Dhe unë them që për dalë nga kylloj impasi që shkrivur, zgjidhja është që shumica të marë në shqyrtim ato komisione që, si të thuash, nuk kanë asë një arsye për të refuzuar. Në ofta nuk janë, se edhe 7-6 duke në shumë, se opozita nuk mund të angazhot në 5-6, po të marë i 2-3 komisione që janë, si me thënë, më të kolajta për të dhënë, pa thënë në këtë sens, edhe që kanë edhe vlerë publike për të bërë një hetim parlamentar. A Bilegaj, cila është zgjidhja? Po të japë minimumin të paktën. Besoj që vetëm ajo që bënë nuk është zgjidhja. Që në një seans, që këshin lëndë për diskutuar rezolutën për Kosovën, futën në mënyrë arbitrare me vendim të njanshëm të konferendës kryetarëve, pra vetëm të antarëve të majorancës, vendosën ndryshonin rendin e ditës dhe të fusnin dhe këto, dhe votuan kundër aty me kartonin, duke bërë një sherë ngjashëm me këtë, me kartonin rrëzuan gjithë mundësinë që opozita të kontrollonte sado pak qeverinë. Sepse kemi një kryeministër që nuk shkon asnjëherë në muajin parlament, që ka kushtetuta ja detyron një javë, ajo seanca plenare bëhet që qeveria të shkojë në parlament për të dhënë llogari. Nuk bëhet që të dalin parat deputetët me çantat e bukura dhe të bëj fotografi ai fotografi kuvendit. Dhe nuk shkon asnjëherë në javë dhe deklaroi në para një jave që unë marrëdhënia e parlamentit do kur të kthehet e nevojshme do shkoj. Do shkoj, po. Unë falenderoj dy të ftuarit, në kalim spotu dy të publicitarin pjesën e tretë, si kur zë thash, The Guardian ka publikuar një studim në të cilin të regon se sa lexojnë të rinjë sot, që është një reduktim kohën që ata shpenzojnë sot, si kur zë thash, është dita alfabetit, dita e kongresit, 150 vjetori kongresit manastirit, gazetarja Denata Kolla ka ndërtuar një material për të parë se çfarë, sa dhe çfarë lexojnë të rinjë shqiptarë sot. Me njerë mbas spotu publicitare. Studim të The Guardian, i cili kishte në fokus të rinjt, u vërejnë që ata po lexojnë çdo herë më pak. Nga viti në vit shënon interesim më të ulët të rinjve që shpenzojnë kohë për të lexuar, por edhe ata që i kushtonin kohë leximit treguan që dëshira e tyre zbehet me rritjen e moshës. Klasikët, emra si Dostojevski, Tolstoi, Hugoja apo Shakespeare ishte një ndikur të preferuarit e të rinjve, por me ndryshimin e mënyrës së jetesës edhe të lexuarit tek të rinjt ka ndryshuar. Por çfarë lexojnë sot të rinjt? Eduard Bardhi është një student i cili për opinion ka treguar se çfarë ai dhe bashkëmoshatarët e tij lexojnë sot. Unë si njeri, pa ashtu edhe moshatarët e mi, bashkëmoshatarët e mi, më shumë jemi të fokusuar kohët e fundit tek letërsia bashkohore, jemi më shumë të fokusuar tek romanet romantike, tek zhani bestseller, nga ana tjetër kemi më shumë tek fiction shkencor, ndërto mund të përmendim autorën Sarah Dizer me veprën e saj Mendoj pak, nga ana tjetër janë romanet ose librat biografike, dhe ndërto mund të përmendim për shembull Michelle Obama me veprën e saj Becoming. Nga ana tjetër kemi mjaft autorë tjetër të cilët ne të rinjtë kemi vendosur fokusin tonë tek ata. Mund përmendim Italo Calvino, mund përmendim Umberto Eco, pa ashtu. Ne si tim fakt fokusi jonë i përgjithshëm është tek autorët bashkohorë për lexuar, më shumë në përshtatjet tonë, në kohë të lirë e tjerë rrad. Arsyet në përgjithësi sepse i lexoj këto vepra janë për shkak se janë më të lehtë për të lexuar si vepra, dhe në pjesën tonë në rrethin tim shoqëror janë më të diskutueshmet, janë më të arrim të bëjmë një bashkëbisedim më të lehtë. Në një bisedë me profesoreshën e letërsisë Lili Sula, ajo na tregon se çfarë preferojnë sot të rinjt me vëzhgimet në auditoret e universiteteve. Të rinjt sot, të them të vërtetën, lexojnë më pak. Kanë më shumë mundësi për të lexuar, por lexojnë më pak. Ky është diferenca ose po themi dallimi i parë midis dy brezave. Por nga ana tjetër, të rinjt sot lexojnë, po them, më shumë letërsi të huaj. Lexojnë më shumë përmes teknologjisë. Ka një zhvillim tjetër sipas meje që të rinjt sot po lexojnë më shumë në anglisht, lexojnë drejtën në anglisht dhe nuk lexojnë në shqip. Për mua përbën një fenomen të ri tek po themi çështjet e të lexuarit, ka qenë në nivele minimale, por sa po vjen dhe numri i lexuesve në gjuhën angleze po rritet. Lexuesi sot kërkon libra autobiografik,
të ngjarjeve dhe personazheve të ndryshëm me famë botërore për të lexuar në biografi dhe në rrëfim libra bestseller. Violej Sufaj pranon e ngresh shqetësimin se letërsia kanonike sa vjen e po largohet nga lexuesi i ri, ndaj e sheh si një detyrë për të afruar lexuesin me emrat më në zë të letërsisë. Sigurisht gjendja nuk paraqitet siç u paraqiste 10-15 vjet më parë dhe aq më pak 20 vjet më parë, 25 vjet më parë. Leximet janë më të ralla sa i takon letërsisë kanonike të autorëve klasik të huaj dhe shqiptar. Na takon si detyrë për të afruar lexuesin te këto modele sepse janë të gjitha që kanë kaluar sprovën e kohës. Por mes të rinjve ka dhe student si Ersa Skifteri, që jo vetëm për shkak të studimeve, por si një zgjedhje personale, zgjedh të lexojë të studiojë edhe autorët që duan kohë e impenjim. Në fakt për mua leximi është diçka që më ka shoqëruar gjithë jetën, që kur isha e vogël nuk ndodhte të kalonte ndonjë verë pa lexuar të paktën 2 apo 3 libra. Në kalimin e viteve kjo dëshirë absolutisht nuk është zbehur, madje është forcuar akoma më tepër. Dhe mund të them se gjatë ditës nuk kam ndonjë kozjatë të përcaktuar, sigurisht sepse varet nga volumi i veprës që kam në dorë, por 2 ose 3 orë në ditë po. Ndër autorët e mi të preferuar është Goethe, vepra Faustit, i cilit më ka lënë shumë bresa dhe në gjimnaz ishte një nga veprat që e lexoja më me dëshirë. Por në krye të listës time ka qenë dhe vazhdon të jetë Victor Hugo. Por letërsia e huaj sa vjen e po merr më shumë pesh, ndaj profesoresh Viola ka zgjedhur t'ju sugjeroj letërsi shqipe për të gjithë të rinj që duan të lexojnë. Un kam sjell dy libra të autorit Stefan Çapaliku. Njëri është mbyllur me pushime i vitit 2021 dhe ndalet në ngjarjet e luftës së dytë botërore nga kapitullimi i Italisë fashiste në 1943-shin deri në nëntor të 1944-s me ardhjën e partizanëve. Ndërsa tek libri i dytë do të kemi një kolazh, një koleksion, një kumbelim rrëfimesh të bukura, shumë interesante, shumë ngashënyese, të cilat me elementet të tjera që autori zotron plotësisht. Leximi e sidomos letërsia sot janë një sfidë që duhet të gjejnë alternativat për të shkuar drejt lexuesit.